dhe Për shëndetje sërish, do t'jemi zbashku edhe në këtë edicion informativ të orës, 12. në ekranin e ABC News. Mirë në fakt prej i ditës, kemi parë që gjitha ndejt të uh, dominon në faktikisht qështja për teatri komtar, nësa i do të prishtet janë pozicionuar aktor dhe jo vetëm pro edhe kundër prishtes të teatrit komtar, por duhet të regujtuar nga nga tjetër që teatri komtar vion aktivitetin online. është tituluar The Show Must Go On, ku aktor të ndryshëm në fakt të interpretojnë poezia për prozat të autorëve të mirë njohur shqiptare dhe të huaj, ka intervista me aktorët dhe jo vetëm kajsh. Dhe përfolë për këtë të qështje, me mua në këtë lidhje me Skype është pikërish drejtori të atërit komtarë, Zoti Hervin Quli. Zoti Quli, përshëndetje nga Studio ABC News. Përshëndetje, jo të shumë. Më herët kemi parë që në teatër keni shënë më shpeshe dhe për dënë intervista apo studet televizive, këtë herë ju shohim nga shtëpia. Si është punosht nga shtëpia? Të jemi të sinqert, teatri nuk e... Teatri online nuk e fiton do të betejen me teatri në gjallë, me arti në gjallë. Por, në kushtet, në këto rethana të jesë zakonshme, në këto rethana shumë të veçanta, pa dushim, që ne kemi bërë përpjekje maksimale për të qënë pranë publikut, pranë spektatorit dhe për të qënë dobishëm. Përra, uh, pa dushim në mungon aroma e skenës, në mungon publiku, në mungon uh, shfaqja, por jemi përpjekur me tjela mundësit që të ofrojmë një programacion, po thua e si, si te atërkomtarët, kemi një kalendar online nga e entja dhe rritë djenën, ma dje që sot uh, a i shtuar, sepse kemi që nga e marta uh, disa aktivitetet tjera cila të vishvillojmë, Dhe kështu që nga e martë atë deri të djelën ne që nga java tjetër do të kemi aktivitete online, pra një program të të adrëtar online. Dhe, dhe në këto momente që flasim, si ka e curë dhe show must go on dhe si ka e në reagimi i publikut? Show must go on dhe show must go on edhe nga vetë kënga e famshme kujnëve, po vetë shpreja që është dhe shfaqja duhet vazhdoj, do të thotë shfaqja ka vazhduar dhe ka vazhduar mbi për qëmërit tona. Uh, unë jam i lumëtur për këtë, bashkë me stafin e aktorve të atërit kontarë, sepse publiku ka qënë pranë neshë, kemi pasur uh, shifrat i jeshë zakonshme. Do përdo në kemi një muaj që e kemi këthyrë në medium uh, faqen e Facebooku të atërit kontarë, një medium shumë të rëndësishëm, dhe përveç mbrëmjeve të recitimit të kuruara me, me, me shumë kujdes nga i gjithë stafi të atërit kontarë, Uh, ne, ne kemi filluar të shfaqim dhe shfaqe online, pra uh, spektaklet të teatrit komtar në vite online. E filluam me premierën e fundit uh, madhështore të teatrit komtar në përmasa Galaxia, uh, me të cilën ne patëm rekorde të jeshtë zekonshme. Dhe po ju them që numër, uh, po të logarisim në përpjestim me, me banorët që ka kërëjqiteti uh, Shqipëria dhe uh, kërëjqiteti Shqiptarë Tirana dhe gjithë Shqipëria, me të më prestigjose në Europë, jemi në vëndet e para. Dhe ne u detyruam të rishfaqim ma dje galaksin, nga që vinin ljumë kërkesat e publikut uh, uh, për, të, për të ndjekur atërët, live stream në Facebook në, në teatrin kontar. Pas ta kemi pasur të mbrëmje tona recitative, të cilat kanë qënë besoj një, një frymarje i është zakonshme, kemi siel autorët tanë më të mdhej, kemi siel kadaren, kemi siel dritarojnë, ndofta dhe një borqë, që të atëri kontar në vite ja u ka poetëve tanë, të, të klasik, pra, dhe bashkohor, pas ka dërrez, dëriderojt, kemi si jel po, poetët e, e burgut, djetërsin e burgut, pra, kemi si jel visarëgjitin, kemi si jel prejtë zogaj në autorë bashkohor, e tjerë që mos jarojnë të një, po këtë ja, për shumë, kemi, kemi një eveniment të jesë zakonshëm, është për herë të parë, do kemi të ejnë një mbrëmje për na im frashrinë, ku do t'jenë edhe rezitimet në infrashtrit dhe me materiale të shkrua të urat, kryuar nga i që do të rezitohen nga aktorët e të, të atërët komtarë. Ndërsa të premten, do të kemi eskluzivisht që ka ardhur nga burk të atërë, zërin e Aleksandr Mojsiut të miksuar bashkë me zërë e aktorëve të, të atërët komtarë, në 3-4 materialet të cilat janë eskluzivisht për her të parë me drejt autori të marë nga teatri komtarë. Pra, këtë javë janë dy netë që nuk duhet në humër të asë një mënyrë. Ndërsa të shtunën, ashtu si shtë dhamë dhe javës që kaloj dhe sa gjethet thata bjen këtë vjeshtë një shfaqe 25 vjetëve më parë e spjero dunit, shfaqe historisë pra të të atërit do të kemi një shfaqe 15 vjetë më parë, po që jemi për për të parë, është një shfaqe shumë e dashur për mua se ka regjim time, nuk është transmituar kur, është nga shfaqe të fundit karierës sa aktorit madhë Fatos Sejda, është komedia e zonja Bujtinës, një kryeve për e Karlo Goldonit, që ka dhe staf me aktorët e të atërit kërptarit bashkë me Fatos Eden, pra kemi një mbrëmjet madhe dhe ditën e shtunë. Por të arritur për të kulmuar ditën e tjelë, tek intervista i një aktorin karantinë, që ju e keni parë që ju kam, jam përpjekur dhe unë të bëjt gazetarit në një lojë mënyrën. Po, në fakt është edhe, edhe hera e parle të themi dhe ndikuar edhe nga rethanat përshka këtë pandemisë që zhvillohet shfaqe online le themi dhe uh, si kanë qënë përsa i përket problemet teknike, sa e thjesht ka qënë, qofte edhe me internetin, me paisit, me infrastrukturën e të tjerë? Unë e kam thënë, ka qënë edhe një letra e famshme, po s'po i këthejemi e imja që bëra para 3-4 javës që teatro tona, Pra kur themi teatri kombëtar, flasim për teatrin më të fuqishëm shqiptar, por teatrot tona, teatrot shqiptare nuk kanë postprodukcion. Pra nuk kanë studio të specializuara për xhirimin dhe montimin e dokumentarëve, të reportazheve, të shfaqjeve, siç ka çdo teatr tjetër në botë. Sepse në botë shfaqet teatrale xhirohen dhe montohen për arkivën e teatrove, nuk xhirohen nga televizionet. Ktu ka vazhduar tradita që këto shfaqje xhirohen nga televizionet, por nuk është kështu. Ato janë shfajet cilat gjirohen për arshivën e teatrove nga studio dhe tyret produksionit, që janë me pajisje moderne, që janë nuk, nuk i dënë mangut asgjë një studio e të mirë produksionit i një televizioni, dhe pastaj e përdorën për interesat e institucionit. Shiten me videokaseta, apo transmitohen her pas ere në, si që shë dhe kjo në në rastet veçanta, prap duke pasur pagesë dhe duke përfituar institucionet përkatse, sepse ato janë pies e vderave historike që gjenerojnë të ardura, sepse institucionet mbajnë në primjet të këtyre shfaqive. Dhe duke qënë se ne nuk e kemi pas këtë të tradit, këtu në Shqipëri ka për, për fat keq asnjit të ardur Shqiptar, nuk ka studiot të specializuar e produksionit, dhe ne jemi të dyruar që t'i bëjmë këto gjëra, gjithmoni jemi përmirësuar, por me vështirësi të mëdha, kemi përdojrë vetëm një person i cili është në teatrin komtar, falë zonit, një grafist i teatrit, uh, dizajn, skenograf, kostumograf i njërë, Kristo Qada, i cili ka vënd gjithë ditën e ti, gjithë jetën e ti në dispozicion, bashkë me mua, bashkë me aktorët e teatrit, për të nëzjerë një cilësi sa më të mirë. Por jemi akoma në kushte të një ngarkeset madhe me problematikat të mdhaja dhe shpresojmë si shka hyrë dhe në rrugën e durë, në ullit dur, e durë, që nga dhe një dalë do shblokohen disa fonde, që ne kemi mundësi që këtë periud, që ne do më bëjmë kalendarin online, të kemi mundësi të kontraktojmë disa studio produksioni për të kryer më mirë dhe më pastër dhe më bukur dhe më shpejt punën që po bëjmë online. Përko, ju e përmëndët edhe pak më herët, për mështë të ndalur shumë gjatë, shkurtimi ishtë në letërën drejtuar dhe Kryeministrit për mbështetje për sajbër këtë teatrit komtarë në këte inisiativë dhe jo vetëm. Që pare jo ka pasur nga, nga ana kër, i shiverisë? jo më bështetje për të qënë më të sakët, uh, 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 unë i kam kërkuar mundësin, ministris përra dhe kryeministrit, për shblokimin e disa fondeve tonat, si janë fonde tonat, që na, në, me bugjetin e shtetit janë aprovuar për teatrin kontar, disa fondeve tona, si do mos që vinë nga sponsorët, se ne kemi sponsorët kërësorër i Faisen Bank, sepse u blokuan të gjithë dhe primet financiare nga, nga pandemija, që ne të kemi mundësi të lëvrojmë fondet tona për të kontraktuar këto firma. Pra nuk kemi kërkuar mbështetje me para ekstra apo një që ekstra. Uh, unë kam kërkuar vetëm shblokim të fondeve tona. Dhe besoj edhe Ministri e Kulturës e ka shprejur, edhe ka të dalë në bisetat që kemi bërë me Ministri e Kulturës, kjo është një gjë që besoj këto kohë, do më thënë, do të do ketë një dritë jeshile. Besoj do, do ketë shblokime të disa fondeve për të bërë punët më mirë. Dhe e qartë, nërko, përsa i përket aktorve, duke i qënë se janë pozicionuar disa pro edhe kunder përshka këtë prishes apo jo të, te, të teatrit komtarë. Sa, sa përqarja apo probleme ka sjellë kjo me stafi në flasë në përzjedin e kastit aktorve që do tjenë uh, të pranishëm edhe bashkëpuntor në dhe shumë as goon? As një loj përqarja, as një loj problemi, për faktin se teatri komtarë, pa dushim që ka zëra përshka, pro teatri të ri, më mirë të quen këshu dhe zëra për konservimin e teatrit të vjetër, pa dushim majoranca në këtë rast i përket zërave të cilët duan një teatrë të ri, po kjo nuk ka rëndësi, sepse nuk do më përqente që të kryonim sa janë këtej, sa janë andej, edhe pse ata që rinë atje, që rinë atje në teatrë, që mund të këthejme pak më pas, nuk i përkasin përveç një aktori stafi teatrit kontarë, nuk ka pasur përqarja, sepse ne kemi komunikime, kemi debate, kemi diskutime me njëri tjetërin, sepse debati për teatrin atërin uh, vazhdojnë, duhet vazhdojnë, por nuk kemi shere, mendojmë ndryshe, po vazhdojmë bashkëpunojmë, sepse jemi të gjithë pjestar të, uh, jemi të kontraktuar, jemi pjestar të trupës të teatrit komtar që nga bën krenar, dhe unë i falenderojnë të gjithë aktorët që e kam përqafuar uh, punën që po bëjmë tani edhe më përpara dhe që e qojmë më para uh, produksionet të atërit komtar. Me, me këto kushte që kemi, në këto rëthana që jemi, dhe me këto dëna që kemi, në fakt, nëse zgjatë kjo situatë pandemije, si do të vazhdoj uh, kalendari i teatrit komtarë? Qëkojta, unë, unë jam me, me, me i den, uh, ose më mirë i, i letemi, i lutem zotit, si që është një nga të pyetjet atjet uh, e kintervista, që kjo histori për neve të mbaroj, në kuptimin e nga rikëtimit tonë në skenë në muajnë të tarë, sepse kësë sezon artistikë, që përgjësisht në teatrot shqiptare, zjatë deri në 15-20 qëshorë, është një sezon imbyllur. Pra ne nuk e kemi mundësin të rikëthejemi në skenë në muajnë qëshorë, edhe i qofësit do ndote që dhja dhe pandemija nuk do eksiston të më. Pra ne do të vazhdojmë online kalendarin e teatrit komtar deri në datën 15 qëshorë, me këto shfaqë që ju thash nga e marta dhe shumë deri të dhe Ndër, ndërko, ne shpresojmë me të madhe që kjo histori të marri për, për mirë, historia e pandemisë, dhe ne diku në shtator të fillojmë provat në sken, apo në korik, të fillojmë provat për në sken, dhe në tetor, ne të rikthejemi në sken dhe të hapim sezonin artistik në skenën e Arturbinës me shfaqen produksionin e radhës të teatrit atrit kontakt. Po, po me provat në këto kohë, si, po, si po procedohet? Apo edhe ato një... gjithashtu online? Po, pa dushim që gjitha këto që bëhen, përsa i përket shfaqevi që ne bëjmë online, të gjitha këto bëhen nga shpia. Ne tani njësa po kemi aprovuar dy regulore me gjithë Ministrinë e Kulturës, që nuk janë vetëm për teatrin komtar, po janë regulore për gjithë institucionet e artit dhe kulturës, sidomos për momentin ka pasur një emergjens për këto regulore për muzeumet, pra sepse muzeet kanë filluar të hapen, në djenin time, po kanë filluar të hapen dhe a, ato e kanë më kolaj, do më në, e kanë më, më të thjeshtë, hapjen kundrejt publikut dhe masat që duhet marin. Kurse ne kemi aprovuar dy regulore bashkë për ministrin, at, akoma janë në projekti desë, duhet, duhet firmosin, po që i kemi, i kemi parashtruar, kuftitet fëtitet për regulore në punës me administratën dhe me aktorët, ku janë gjithë kushtet pra që nga disinfektimi, ke doreza, te maska, te këtë distansa sociale, e tjera, e tjera, deri të kënjë regulore që jemi uh, bazuar edhe tek uh, reguloret te, e, e, e homologve tanë në për Europë, që është një reguloret e, e, e cungët, me thënë drejtën, drejtëm, po s'kemi që bëjmë, dofta dhe këshu të ta fillojmë teatrin, ku fitet po reguloret e publikut në institucionet e artit gjallë. Ku i, i biebë staj që të kemi jo salën pëllot, por uh, spektatori do jetë me distansë nga njëri tjetëri, pra do kemi një spektator të ullur, pastaj 2-3 vënde bosh, një spektator tjetër, pastaj 2-3 vënde bosh, një spektator tjetër, pastaj nga mbëra pa një radh bosh dhe vazhdojmë kjo radha tretë. Do ishte një zgjidhje për një zgjidhje që nuk do të krijonte atë fashinon e jesë zakonshme, atë marekullin, atë bukurin e frimarje së publiku që ka skena e të atërit në përgjësit. Ju, pra, kemi ish... për pa. momenti, por, mos aroni dhe një gjë e dashur në faqë që ju ndërpreva, që tani kjo pandemija është bërë duke parë, duke bërë, nuk ke, do me të tim ndërton një strategi, një gjë, po duke parë, duke bërë. Se fuet valja Nuk ka plane afat gjata. Është një situatë që nuk di se çfarë do ndodhë nga sot për nesër. Në fakt, Jepi ju në letrën, vetëm që dëgjojmë Në nëse do vi momenti. Ju në letrën në drejtuar kërë ministrit uh, i shkuar se mjeku i shpirtit është pikërisht arti dhe kultura. Po, nga diferenca që mund të bëjmë njërzit në një situatë normale, mund shihej nëse sa të apasionuar janë të dhëmë pas shfaqeve dhe jo vetëm të teatrit komtar, duke, duke shpreur me prezencën e tyre, me shqitjen e biletave, duke që në pranishëm uh, fizikisht brënda në salë. Ndërsa da një jemi në një moment që duhet parë në përmjet klikimeve, viewersave, nëse e kanë parë apo jo shfashen. Qëfar diferenca mund të themi sa ka qënë uh, diferenca mes uh, personave të cilët vinë fizikisht dhe atyre të cilët e ndjekin online dhe duhet të në që letësia më e madhe këtë herë është se gjdo kush mund të mund bëhet pjesë e këtyre oh. shfajsheve që transmitohen online. Shkohet, ka një gjë se jo të e keqe vjen për keq, Ka një të keqe që nga një herë përndoj një aspekt të veçantë mund vjë dhe për mirë. Por shumë, me galaksin, po ju shpegoj, pra duke marrë një shëmbull, e përgjësojmë gjithë dhe shohë mas gohome, gjithë ciklin. Me galaksin, ndodh një gjithë tjilë, që ti këtë shfaqe e kishim për momentin vetë për spektatorin e tiranës. Sepse dhe kushtet janë të tjilaj që është e vështirë të bështë turne me shfaqe madhështore, me shfaqe shumë të mdajat, për masëve të mdajat. Pra ishte e dedikuar për spektatorin e tiranës, se teatri për të rejqës edhe i Tani, me pandeminë, dhe duke e dhënë online galaksin, live ne, në live stream, ajo i përket spektatorit të gjithë Shqipëris, madhja dhe, dhe të atyre të cilët jetojnë jashtë Shqipërie. Pra, në temi gama dhe, dhe dimensioni i spektatorve rritet. Dhe ne kemi pasur view, po të flasim për view, se kemi dhe publikun e angazhuar, po me view në me dy shfaqet jemi diku ke 20.000 spektatorët. Do më në 20.000 spektatorë, për 2 orë shfaqe, 4 orë, 2 orë njerë, 2 orë njerë, se pas ta i shfaqja i hiqet, nuk qëndron më, nuk mund të ashojt më e, spektatorët, e, për arsua dhe drejtës autorit shumë gjëra, e, i bie që kemi një numër të jeshtë dhe konshë, pra 20.000 spektator, i thonë që ditë kesh 20 sala teatri atri me, me, me kapacitet 500 vënde, plotë për plotë, në qofë se logaria më delë mirë, po, këshu i bie. Më kuptoni, pra ne kemi dhënë, praktikisht me galaksin, 20 shfaqje me sala 500 vënd që plotë për plotë. Pra dhe në, po të marim në total dhe të masim në total vjut e të gjithë ciklit për një muaj, se u bë një muaj e pak, ne jemi të kukë e vetet e, e, e 70.000, 80.000 vjush, shikusisht, edhe të angazhuar, ma tje. Pra jemi në, në, në limitet, në, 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 në numra, të frikshëm për shumë të bukur për për institucionet e teatrit kombëtar. Kjo kjo është diçka shumë e mirë sepse edhe ata që kanë një eksperiencë që mund ta shohin online mund të tërhiqen dhe kanë dëshirë që nesër pas nesër kur situata normalizohet të të, të të të, të vinë ta shohin në shfaqjen live. Dhe Por së fundmi një pyetje, nëse kjo situat ky ngërç mes uh, aktorëve, aktivistëve të ndryshëm që janë kundër shembjes të teatrit kombëtar dhe restaurimit të tij dhe nga ana e bashkisë të thotë se do të do të do të prishet teatri do të ndërtohet si një investim publik. Nuk Ndërkohë nëse kjo situat... Nëse kjo situatë, situatë zjat dhe kjo ngërë që zjat, ju do të vazhdoni të punoni me ato kushte që ndodhet teatri komtarë në këto momente? E da shumë, unë po ju them atë që unë mendoj dhe një pies shumë e madhe e komunitetit artistik të shëndosh. Unë që e komunitetit artistik të shëndosh atë i cili mendon uh, për një teatrë uh, që i përket kohës që jetojë një teatr jo vetëm me kushte optimale, por një teatr me një teknologji bashkëkohore, ku punojnë regjisor të niveleve europiane dhe aktor të niveleve europiane. Unë them që teatri i ri kombëtar është një domosdoshmëri dhe duhet bëhet aty. Ne nuk kemi luksin që qendrën që e Tiranës, por hir të faktit, sepse një grupim me njerëz, etj, unë ju, ju thash 3-4 njerëz, një nga ata që janë atje që i një vëshimi njërës ta stopojnë të histori, por agenda e tyre personale, është, është jash mëndjes. Të më të i ri, është një kërkes e kohës, dhe nuk ka logikë një konstruksion, nuk e di ka një shpërmë, më Ajo? të vëshimë. Po, po, të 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 në vitën, 30 vjetë, nërhyrje të cilat e kanë sakatuar, e, arnimet që janë bërati e kanë sakatuar më tepër, dhe pyetja që i bëj, për shumë unë, një personajë si Auret Pesari, që unë e respektoj shumë, kur fletë për identitetin e kësa i godinë e historike, tani kjo rekonstruksion, do jetë një rekonstruksion këthim një identitet, apo do të jetë një rekonstruksion i brëndshëm me adaptimet të cilat ka pasur të adri komtarë në vite, gjysëm beton dhe gjusëm populit, se duhet dini që të atri bërënda është gjusëm e beton, me ndëryre që janë bërë dhe gjusëm e populit. Apo rikthim një identitet në gjithë kine ma e vjetër. Se ka i nonsens, pra ne nuk e kemi luksin që të ruaj një godin e cila e, nga bërënda është transformuar totalisht, dhe për mua ajo edhe por të rekonstruktojt ka problemet të mdhaja me qasje me frymën e kohës, do të rezistohën të 10, 15 vjetë 20 vjetë kohës, po nuk do të rezistohën dhe do të kur me shekuj, apo të ndërtojmë një teater që i gjithë komuniteti artistik e dëshëron që do të i takoj të ardhmes. Për mua nuk ka rrug të dytë, ne duhet e si për para dhe nuk mund bëmi të bëmi prej agendave personale të individve të saktuar. Dhe unë i respektoj ata që janë komunitetin artistik që mendojnë për konservimin e teatrit komtarë, por jo turma anarchiste cilat fyhin, njerës të cilët shaj njerës, punojnë që të të atër komtar, i komtarë, njerës kur në teatr, por një ditë saktuar u gjëndën ke obori të atërit, sepse duhet pa tjetër që të ullerasin e të bërtasin për të bërë protagonistë. Kjo është kësh mendimim, dhe më të E, qartë, zëti Quli, unë përvecë e ju falenderoj shumë për intervistën, ju falenderoj dhe pse jo në e mërtë publiku që gjeni një mënyrë për qënë sa më a ti duke zhvilluar edhe show must go on me, me shfaqe dhe aktivitetin e ti online. Ju rëj shumë sukses dhe punë të mbarë për ditët në vijim dhe me, me shfaqe të si dhe gjithashtu e përshëndesim edhe kastin e aktorve cilët janë bashkë në këtë inisiativë të gjitha aktorët dhe të teatrit komtarë, cilët i përqafoj dhe juve ju, ju falenderoj për mundësin një më datë. Falim derit. Falim derit.